Përshëndetje nxënës të klasëve 6 e jemi mua Lindje Hyse, mësimdhënëse gjuhës gjermane. Dhe së bashku do të vazhdojmë me njësinë e radhas Möbel. Pra, do të mësojmë disa objekte si quajmë në gjuhën gjermane. Në fillim kemi rezultatet. Pra, do të mundohemi të lexojmë, kuptojmë fjali dhe shprehje të thjeshta në një tekst dhe të plotësojmë fjali e pjesë fjalisht në tekstet me sprastësira. Schau das Bild an und antworte in deiner Sprache. Pra shikojmë fotografinë dhe do të mundohemi të përgjigjemi edhe në gjuhën shqipe. Was passt zusammen? Çfarë shkon së bashku? O në cu. Do të mundohemi ta rregullojmë. Pra kemi disa fjalë, të cilat do të mundohemi të gjejmë poshtë në fotografi ku e kanë vendin. Gitarë, lampë, zesel, zofret, und junge. Unë besoj që gitare, lampe, ju vetëse kuptoni edhe nga gjuha angleze dhe nga gjuha shqipe. Kemi zesel, sofbret und junge. Zesel është koltuk, sofbret është dras për zërfem dhe junge që vajmë djalosh. Nëse mundohemi pra t'i gjejmë në fotografi, junge ist hier pra. Zofbret, po e shohim në fotografi ku gjindet, gitare gjithashtu, lampe, und zesel, pra dhe koltuko. Këtu do të mësojmë për disa mbiemra në gjuhën gjermane, të cilat, me anë të smile face, me anë të fytyrave, do të mundohemi të gjejmë edhe kuptimin e tyre. Zupa, cool, interesant und süß. Pra i kemi tek një smile face që është happy dhe ne dim se si t'i përthejmë. Zupa, pra është supa. Cool, e dim nga gjuhë angleze, pra interesant, gjithashtu e dim nga gjuhë angleze dhe gjuhë shqipe, dërsa süß është i ëmbël apo i këndshëm. Blët, po e shohim në bazë të fytyrës lartë që është ose flitet për diçka që nuk na pëlqen, pra diçka e shëmtuar. Ja, dhe nga fytyra e kuptojmë që po flasim për diçka që na pëlqen dhe nuk na pëlqen. Jemi në dyshime. Në vazhdim e kemi një dialog në mes të Laurës dhe Anës. Hatsu un antwort in deine Sprache. Po e ndëgjojmë dhe mund të përgjigjemi edhe në gjuhën shqipe. Vi findet Laura und Anna, was sie sehen? Si duket Laura dhe Anës ajo që ato po e shohen? Fillimisht po e lexojmë dialogun. Anna, Laura, schau mal die Lampe. Laura, shikoje lampën. Laura, cool. Und da der Sessel, cool, pra e kaqme e mirë. Dhe aty, koltuko, Ana, blët oda, ishëm tuara, po. Laura, nein, dhe zesel ist zupa. Jo, koltuk është super. Ana, und ve ester junge, dhe kush është ky djali? Laura, keine Ahnung, nuk e kam idin. Ana, zys oda, i kanë që ma po. Laura, ja, pra, edhe. Schau mal, Anna. Shiko, Anna. Die Gitarre und das Surfbrett. Interessant. Gitarja dhe trasa e zërfimit. Interessant. E tani ne do të përgjigjemi në pyetjen. Was sagen Anna und Laura? O në cun. Qëfar thonë Anna dhe Laura? Do t'i regulojmë. I kemi mbiemrat që pak më herët i përkthyem. Zupa, cool, blot. Interessant. Ja, und süß. Wie findet Laura die Lampe? Laura findet die Lampe cool. Bitte, kemi përgjigjen. Und wie findet Laura der Sessel? Super. Wie findet Laura der Junge? Ja, Laura findet der Junge, ja. Wie findet Laura Gitarre und Surfbrett? Interessant.
vazhdoj me anën, vikendit anët e zesel, blat. Und wie findet Anna der Junge? Anna findet der Junge süß. Dhe në vazhdim për ju hausaufgaben, do më thonë për ju detyrat e shtëpis, Arbeitsposeite 10, do më thonë në faqen, në librin e punës në faqen 10, do da plëtsani fjallë kryqin me fjallet që ne sot i mësua. Faleminderit për vëmendjen nxënës dhe uroj që ta keni kuptuar nisin mësimore.